Ti pështille kishajt të me atë nkoni gjuhë, për men do më thënë serb. unë e kam qenë mrenda. Të Ti nkoni kishajt, për men ti serb, ku e kishajt. ka problemi? Okej, kjo ka shajt me atë Ku gjuhë. e ka problemin kë që Ti i përmend ndoshta më serb kishajt të mu. nkohen? Nuk e di. Unë si jam mendime tua. Ku di, unë e kokën tonë nuk jam. Ku e ki problemin? Po. Jo. Ti më Po kishajt mu. djalë more burr? Ti më kishajt, a kishajt? Po djalë more që të nkoni po i përmend A serb, te kishajt, elo. a kishajt, Të nkoni a përmend kishajt, serb, to, a zotri. kishajt, O, heq a një qofe kishajt, të shohun e a ty, ik, kishajt, ik, bre, ik, a ik, kishajt, ik, a ik, kishajt, ik, ik, ik. a kishajt, Po t'vjen marre, po a çdo kishajt, ditë- çdo po a ditë i kishajt, përmend unë s'kom serb, përmend, marre, maj, do unë t'me s'kom tor, shajt me gjuhë, marre, do ti t'me do të marrë tor, marrë se ti kishajt, marre, do a t'me kom shajt tor. unë ati, O, marre, do t'me ti tor, marre pa ti i vetë marre, unë, do ti t'me tor. kishajt, Largo, ti kqyri kishajt, kamera, qyri mos normal po që tro kqyri, që kamera, kjo ha? po të kqyr, Mos po tro jo po kamera. pa tjetër, a Ti di veç pse për se ti kamera kishajt në fol. lavederi, unë e kom qenë aty, Ah, me a po, gjuhë, po, di më po. kishajt mu ndoshta, Në, po. ndoshta, Që ka vllai madhe qet nëse po pa kom tjetër kam me qet. qitë, se unë e kom me peshu këto, Ah, po, ti edhe nuk me kom me të lënë peshu. rahat deri pramten, kom me peshu se ti kishajt me a gjuhë, po. Qaq? Okej, vazhdo. Apo të hajde, qaq? tum, Vazhdo e tum, pa tum, tjetër. tum. Ti kishajt, Qyr dëshmitare përmenin që çdo ku është? ditë. A ka Qyr shajt? Çdo ditë përmenin. A ka shajt? Çdo Qaq- ditë Qa ka përmenin. shajt? Në më thënë ti, ti kishajt me a gjuhë. O, çdo ditë i përmenin. Ti kishajt me a gjuhë. Mu ki lëndu, ki lëndu gjithë ata dëshmorët, ki lëndu gjithë ata jetimat. E, mos fol ti për atë pjesë. Ti, Ti për atë pjesë mos fol. Ti- pse, ti- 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 pse, ti- ti- pse, s'takon unë ti kam me dëshmor fol, babën e, tem. ty Ka nuk de ka takon- qenë burg, Lili, nishit. nga A kupto, dëshmor është baba baba jem, o ti baba jem, nuk është baba jot. dëshmor nuk i shkon, A more, kuptove ti të jo? them, unë thash larg Nish ka ditë, qenë, nuk ka dek është. për çështje kombëtare. Ti the, plot kanë dek për ashtu. A Ma, unë kuptove? kanë dek familjar, ma, Ti, mu shumë, kanë dek të shumë, zaku shumë, që di që ka i NATO, shumë. 14 vjeçar. A kuptove? Ti ngam, kishajt në zotri, gjuhën, zotri, ti, une- në gjuhën une kom gjuhën të përdor një armikut shprehje që po ta tregoj. maqedone. Jo, s'është vërtet. Po ti S'është me- e vërtet. po ti pe qun S'është e qashtu. vërtet. Po ti pe Kanë qun me se ti tregu po ata don. kur e qesin vllai i Ti- madh, ti ki me po pa. don. Ti Jo, po jo, don me ti ki quj me pa. Qalina i ka po don ti. Ti Ama ki unë e gjujt, di çfarë ti shprehje ki kom shajt në thonë. gjuhën e armikut. Unë Ti e më di ki çfarë shajt shprehje mu në kom gjuhën e thonë. armikut. Ti po Tu don vllai me i madh e qit ka Alina, obligim se me ti qit. po të konvenon. Ti ki shajt Ti në po të gjuhën e konvenon. armikut. Llogaritën çka Ti kohë ki është shajt në ti. gjuhën e Llogarit armikut. çfarë kohë- Ti çfarë ki kohë lëndu është ti. gjithë Ti ata. lojtari shumë i Nënat, dobët, e, si ti Farie lojtari i Oti, dobët. si nëna që kanë Ja met pa nisi. burr, Hajt, hajt, e Krushës hajt, Madhe, hajt, hajt, Postaselit. hajt. A kuptove? Ku mu Gjakovës, a du me të tregu, a du me të tregu pataçanit ulë, pataçanit poshtë, Drenocit, Zatriqit, e, Reçakut, nënat Reçakut që kanë met pa burr, ti kishajt në gjuhën e armikut, atje për atje mrenda. Vaj, ma, du të me qitë atë video, pse po ik, pse po ik, hajde këtu, hajde ballafaqohu. Hajde këtu, hajde ballafaqohu, hajde, hajde iku, hajde iku, hajde, hajde, hajde këtu, hajde ballafaqohu, hajde. Mos ik, mos ik që shanë me gjuhë të armikut, mos ik. Jo, fule, bol. Edhe Ja diamanta, o, Unë vllai kishe e gjetin tukë që Të e rrit gjetit të nera. qata. Ai nuk po thash sen. Do të qysh më Pasha zoten, pasha zoten, çdo ditë konfirmon që je fëmijë. Besam. Në çdo reagim të Trosni bre. Ec bre mo. Se na të folë si njerëz. A, me mujtë më rritë që shtu si Klodi. I know që për shembull as familja jem se kish pas as pak problem me nëse ja vjen. S'pe di unë pse po lunë me to. Ai, a ti kështu nacionalitet tjetër, po shqiptari. Ose kam ti që vlem, që shtrap.